edhe me premtime nga partitë politike, pa përjashtimisht se cila për tyre, por që unë mendoj që nuk kemi arrit që ti shtim frymen e entuziazmit në partitë politike. Nuk arrit, sepse nuk kanë arrit me kriju kauzën. Kjo është për shkak të shkuarjes shumë shpejt në zgjedhje tjera. Zotërin Imani, për një kohë, një periudhë kaq të shkurtër të shkohet në 3 zgjedhje parlamentare është e tepërt. Absolut, po them është e tepërt, por problemi ku qëndron, e nderuar, sepse në 3 palë zgjedhje po hyn me të njëjtin ekip. O ka kretë logjikën normale që ekipa që fiton nuk ngrohet. Por ekipa që humb me të njëjtin ekip nuk hyhet, për shkak se paraprakisht dihet rezultati. Einsteini thot, me veç një shmendur i pret rezultate të ndryshme me mostra të njëjta. Kur thoni kështu e keni fjalën për partitë opozitare apo jo? Cila parti opozitore pat rezultat pozitiv? Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës. Pse pat rezultat pozitiv? Sepse ndryshoj ekipin. Arriti që ta ndryshoj ekipin. Po bëjmë kështu si gjërat. Po du me për shkak të shikuzit bashkëbisedim. Sepse arriti ta ndryshoj ekipin dhe të shndrojnë po ashtu afër. Sepse zoti Haradinaj, me gjithat bagazh intelektual, kombëtar, familjar, pranoi të jetë numër 11 në listën e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Aty të ketë vend Akim Çiku, të ketë vend Burim